Telefoni sekuestruar në banesën e Rion Ali Bejti, dyshuar si organizator dhe porositës i vrasjeve të fundit të ndodhura në Elbasan, është prova më e fortë që mund të çojë drejt identifikimit të ekzekutorëve të Bujar Çelës, vëllait të shumë kërkuarit Talo Çela. Burime zyrtare të policisë konfirmuan për ABC News se 34-vjeçari Ali Bej po hetohet si porositës i vrasjes së Çelës, i cili u ekzekutua me breshëri plumbash mëngjesin e 17 shtatorit, pranë rreth rrotullimit të Bradasheshit në Elbasan, teksa pinte kafe në lokalin e zonës. Tashmë, oficerët e krimeve të rënda janë në pritje të përgjigjes së tabulateve telefonike për të zbuluar dhe identifikuar personat që Ali Bej ka folur ditët e fundit. Vrasja e Bujar Çelës pohetohet për hakmarrje, pasi dyshohet se vëllai i tij, Talo Çela, mund të kishte lidhje me vrasjen e vëllait të Rion Ali Bejt, Endrit Ali Bej, ky i fundit së bashku me Xhaxhain, Arben Dylgjerin dhe një shtetas turk u vran me breshëri plumbash pranë Bradasheshit më 28 dhjetor të 2018-s. Të premten zyrtarisht policia deklaroi se 34-vjeçari Rion Ali Bej u arrestua me vendim gjykate si organizator dhe porositës i vrasjes së Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt, të ndodhura në 20 dhe 29 korrik të këtij viti po në Elbasan. Mes ditën e kësaj të hënë, gjykata e Elbasanit i la atij në fuqi masën arrest me burg pa afat. Më herët, Rion Ali Bej ndodhej me mas arresti shtëpiak për një plagosje të ndodhur 2 vite gjysmë më parë dhe para 6 muajve kishte përfunduar në pranga. Ali Bej, i njohur edhe me mbiemrin Dylgjeri, ka qenë i dënuar edhe në Itali për trafik droge, ku njihej me emrin Andrea.